kur blem shtëpinë tonë të re. Mendova se po nisnim kapitullin më të bukur të jetës sonë. Çelsat në dorë, muret me aromë bojë të freskët, ëndrat që më në fund po merrnin formë. Por vetëm 2 javë pas ju vendosëm, vjehra ime tha fjalin që ndryshoi gjithçka. Do vi të jetoj me ju, vetëm për pak kohë. Fillimisht mendova se ishte diçka e përkohshme. Një ndim, një tranzicion, por më pas zbulova diçka që më ngriti gjaku në kokë. Ajo kishte shitur shtëpinë e saj, dhe nuk kishte asnjë plan të largohej. Dhe më e keqja, ajo nuk kishte ndërmend të kontribuonte asnjë qindar. Kjo është e vërteta për shtëpinë tonë të re, dhe luftën që filloi brenda mureve të saj. Fillimi një ëndre, dëhë një gabim e pash. Shtëpia ishte gjithçka që kishim ndëruar. Një kat i vogël me obor, dritare të mëdha që sillnin dritë natyrale, kuzhinë moderne me plan të hapur. E blem me kredi, me kursimet tona, me sakrifica të pafundme. Për vite të tëra kishim jetuar me qira, duke kursyer çdo qindar. Pushime, jo. Lukse, jo. Çdo gjë ishte për këtë moment. Kur nënshkruam kontratën, burri i më shtrëngoi dorën dhe më tha: "Ja ku fillon jeta jon e vërtet." Dhe unë e besova. 2 javët e para ishin si në film. Vendosnim mobiljet, grindeshim lehtë për ngjyrat e perdeve, qeshnim kur nuk dinim ku të vendosnim divanin. Ishte e jona. Çdo cep mbante energjinë tonë. Pastaj një mbrëmje, ndërsa po pinim çaj, ai mori një telefonat. Ishte nëna e tij. Ai fillimisht fliste me zë të qetë. Pastaj fytyra ju ndryshua pak. Kur mbylli telefonin, qëndroi në heshtje për disa sekonda. Mami po mendon të vi të qëndroj pak me ne, tha më në fund. Sa pak, pyeta unë. Derisa të rregulloj disa gjëra. Ndoshta disa muaj. Nuk doja të dukesha egoiste. Ajo ishte nëna e tij, grua e vetmuar. Eve, shtëpia e re kishte një dhomë bosh. Mendova, pse jo? Mirë, thash, përkohësisht. Kjo ishte fjala që më përndjek edhe sot. Shenjat e para i kushtova rëndësi. Ajo erdhi me më shumë valigje se sa pritej. Ka marrë vetëm gjërat e domosdoshme, tha me buzëqeshje. Por domosdoshme përfshinte porcelanin e saj të vjetër, një dollap të vogël, disa piktura, dhe madje edhe një koltuk të madh që mezi hyri në derë. Vetëm përkohësisht përsërita në mendje. Ditët e para ishin të qeta. Ajo gatuante herë pas here. Pastroi kuzhinën një herë. Unë mundohem të jem e drejtë. Nuk erdhi si një stuhi. Erdhi si një erë lehtë që gradualisht filloi të ndryshonte drejtimin e shtëpisë. Filloi me komente të vogla. Divani këtu nuk duket mirë. Në kohën time, nusja zgjohej më herët. Kuzhina duhet organizuar ndryshe. Fillimisht buzëqesha. Nuk doja konflikt, por pas një jave, fillova të ndihesha si mysafire në shtëpinë time. Momenti ngriti dyshimet. Një pasdite, ndërsa po kthehesha nga puna më herët, e gjeta duke folur me një fqinj. Po, tani jetoj këtu me djalin tim, po thoshte ajo. Kjo është shtëpia jonë e re. Jon, ajo fjalë më goditi. Kur hyra brenda, pash se kishte ndryshuar vendin e disa mobiljeve. Kishte hequr një nga fotot tona nga muri, dhe kishte vendosur një fotografi familjare të vjetër me të në qendër. E rregullova pak, tha ajo me ton të lehtë. Duhet prekje femërore me përvojë. Më erdhi të thosha, kjo është shtëpia ime. Por heshta, gabimi im i dytë. E vërteta tronditi. 2 muaj kaluan. Asnjë fjalë për largim, asnjë plan konkret. Një mbrëmje, ndërsa burri im po bënte dush, telefoni i tij ndriçoi në tavolinë. Një mesazh nga një agent imobiliar. Faleminderit për bashkëpunimin në shitjen e pronës së zonjës. Shitjen e pronës. Zemra më rahu fort. Kur ai doli, e pyeta. Fillimisht hezitoi. Pastaj më tha të vërtetën. Nëna e tij e kishte shitur shtëpinë para se të vinte tek ne. Po ku do të shkoj? E pyeta me zë që më dridhej. Ai heshti. Nuk e di, tha më në fund. Mendoj këtu. Ndjeva sikur muret po më afroheshin. Por kjo ishte përkohësisht. Ajo nuk ka ku të shkoj tani, tha ai me ton mbrojtës. Ajo e shiti shtëpinë e saj pa na pyetur, pa plan, dhe tani ne duhet ta mbajmë përgjithmonë. Ai ngriti supet. Është nëna ime. Dhe në atë moment kuptova diçka të dhimbshme. Në atë shtëpi kishte 2 palë pronar emocional, unë dhe ajo. Dhe vetëm një prej nesh ishte gati të luftonte për të.
E vërteta tjetër që më lëndoi. Ajo nuk kontribuonte asgjë. Ne paguanim kredin, ne paguanim faturat, ne paguanim ushimin. Kur sugjerova butësisht që ndoshta mund të ndihmonte me diçka, qoftë edhe simbolikisht, ajo qeshi lehtë. Unë kam shpenzuar gjithë jetën për djalin tim. Tani është radha e tij. Mbeta pa fjalë. Nuk ishte thjesht çështje parash. Ishte çështje respekti. Ndryshimi martës. Burri im filloi të ndryshonte. Çdo herë që unë ankohesha, ai mbyllej. Çdo herë që përpiqesha të vendosja kufi, ai thoshte: "Mos e bëj situatën më të vështirë." Por situata ishte tash më e vështirë. Ne nuk kishim më privatësi. Ajo hynte në dhomën tonë pa trokitur. Komentonte çdo vendim. Ndërhynte në diskutimet tona. Një natë, pasi u grindëm, ai tha diçka që nuk do ta harroj kurrë. "Ti po më detyron të zgjedh." Dhe unë kuptova se shtëpia që mendova se do të forconte martesën tonë, po e vinte në provë. Një zbulimte. Disa javë më vonë, mësova diçka edhe më të rëndë. Parat nga shitja e shtëpisë së saj nuk ishin zhdukur. Ajo i kishte depozituar në një llogari personale. Nuk ishte pa mundësi, nuk ishte e varfër. Ajo thjesht nuk donte të jetonte vetëm, dhe kishte zgjedhur shtëpinë tonë si zgjidhjen e përhershme. Pa pyetur, pa marrëveshje, pa respekt. Kujtimi hapi syt. Një mbrëmje, ndërsa po qëndroja vetëm në kuzhinë, pash reflektimin tim në dritare. Nuk dukesha më si gruaja e lumtur që mbante çelësat e shtëpisë së re. Dukesha e lodhur, e tensionuar, e pasigurt, dhe për herë të parë e pranova me zë të lartë. Kjo nuk është më shtëpia ime, por thellë brenda vetes, një zë tjetër më tha: "Nëse nuk vendos kufi tani, nuk do t'i vendosësh kurrë." Dhe aty filloi ndryshimi im. Ultimatumi ndryshoi gjithçka. Ka një moment në jetën e çdo njeriu kur heshtja bëhet më e rrezikshme se përplasja. Unë e arrita atë moment një të diel në mëngjes. Isha zgjuar herët për të pirë kafen time në qetësi. Obori ishte i qetë. Drita e diellit hynte në kuzhinë, ashtu si ditën e parë kur u transferuam. Për një çast, u përpoqa të kujtoja ndjesinë e asaj dite, emocionin, krenarin, shpresën. Pastaj dëgjova zërin e saj nga korridori. "Duhet të flasim për disa ndryshime në shtëpi." "Jo, mund të flasim." "Jo, a jeni dakord?" "Por, duhet." Dhe diçka brenda meje klikoi. Momenti i përplasës. Ajo hyri në kuzhinë me një blok shënimesh në dorë. "Ka menduar që dhoma e miqve duhet të bëhet më funksionale për mua," tha ajo. "Ndoshta mund të zhvendosni disa gjëra në depo. Dhe gjithashtu, kuzhina duhet riorganizuar. Këtu do të jem për një kohë të gjatë." "Për një kohë të gjatë," e tha pa droj, pa diskutim. Si fakt, unë vendosa filxhanin në tavolinë me qetësi. "Sa gjatë?" e pyeta. Ajo ngriti vetullat. "Çfarë do të thotë kjo?" "Do të thotë sa gjatë planifikon të rish." Ajo buzëqeshi lehtë. "Kjo është shtëpia e djalit tim. Ku do të shkoj tjetër?" Dhe në atë moment, për herë të parë, nuk u tërhoqa. "Kjo është edhe shtëpia ime," thash me zë të qartë. Ajo heshti. Pastaj qeshi lehtë. "Sigurisht, zemër, por familja është familje. Nuk do të më nxirrni jashtë." Fjalët e saj ishin të qeta, por të mbushura me sfidë. "Bisedë e burrinte." Atë mbrëmje, i kërkova burrit tim të uleshim seriozisht për të folur. "Jo debat, jo grindje, bisedë. Duhet të vendosim kufi," i thash. Ai u fërkoi syt, i lodhur. "Përsëri kjo?" "Jo përsëri. Ende." Ai heshti. "E di që është nëna jote," vazhdova, "por kjo është jeta jonë. Ne kemi kredi, kemi plane, kemi nevojë për privatësi." Ai më pa për disa sekonda që dukeshin si minuta. "Çfarë do të bësh?" më pyeti. "Do të kërkoj një marrëveshje të qartë." "Folim e okaris." Para se të flisnim të tre, vendosa të jem e sigurt për faktet. Një mikesha ime punonte në bank. Pa hyrë në detaje, konfirmova atë që dyshoja. Vjehra kishte një shumë të konsiderueshme parash nga shitja e pronës. Ajo nuk ishte në vështirësi. Ajo kishte zgjedhur të mos investonte në një apartament të vogël. Ajo kishte zgjedhur të mos merrte me qira diçka. Ajo kishte zgjedhur komoditetin ton. Dhe kjo e bënte situatën shumë më të qartë. Darka u bë aren. Vendosa të flasim të tre në tryez. Jo në korridor. Jo me tension të fshehtë, por hapur.
Duhet të flasim për të ardhmen, thash. Burri im ishte i tensionuar. Ajo duke e qetë. Kam kuptuar që shtëpia jote është shitur, vazhdova. Ajo nuk u trondit. Po, ishte koha. Dhe plani yt është të qëndrosh këtu për gjithmonë. Heshtje. Pastaj ajo tha, unë jam nën. Kam sakrifikuar gjithçka për djalin tim. Nuk mendoj se është e padrejt të jetoj me të. Unë mora frym thellë. Nuk është çështje padrejtësie. Është çështje marrëveshjeje. Ne nuk e diskutuam këtë. Nuk ram dakord për një qëndrim të përhershëm. Ajo u kthye nga djali i saj. E sheh. Ajo po më trajton si barr. Burri im u përpoq të ndërhynte. Nuk është kjo. Është pikërisht kjo, thash. Nëse do të jetojmë bashk, duhet të ketë rregulla. Vendosa kartat në tavolinë. Kontribut financiar mujor për faturat dhe ushimin. Respekt për privatësinë, trokitje para se të hyj. Asnjë ndryshim në shtëpi pa diskutim. Një afat kohor për të vendosur nëse do të blej një vend të vetin. Shtëpia u mbush me heshtje. Ajo u ngrit në këmbë. Unë nuk do të paguaj për të jetuar me djalin tim, tha me zë të ftohtë, dhe nuk do të trajtohem si qiramarse. Askush nuk po të trajton si qiramarse, thash. Po kërkoj respekt. Ajo më pa drejt në sy. Ti po përpiqesh të më largosh. Unë nuk e ula shikimin. Nëse nuk pranon këto kushte, po. Kriza marrë. Atë natë, burri im nuk foli me mua. Ai flinte i kthyer nga ana tjetër. Mund ta ndjeja tensionin në ajër. Po më vendos në një situatë të pamundur. Tha më në fund në errësirë. Jo, i thash. Situata është krijuar pa mua. Unë vetëm po reagoj. Ai heshti. Ti do që unë ta zgjedh ty mbi nënën time. Jo. Dua që të zgjedhësh martesën tënde. Këto fjalë e goditën. Lëvizja e Seras. Të nesërmen, ajo filloi një strategji të re. Heshtje. Ftohtësi. Viktimizim. Fqinjet filluan të më shikonin ndryshe. Ajo u tregonte se nusja nuk e donte. Se po e shtyja të largohej. Se nuk kishte më vend për nënat në shtëpit moderne. Ishte manipulim i pastër emocional. Por këtë herë, unë nuk u përkula. Një javë kaloi në tension. Pastaj ndodhi diçka që nuk e prisja. Një mbrëmje, burri i erdhi tek unë me sy të lodhur. Kam menduar shumë, tha. Zemra më rahu fort. Po, ti ke të drejtë për një gjë. Kjo është shtëpia jonë. Duhet të jetë vendi ynë i sigurt. Nuk fola, e lash të vazhdonte. Unë do të flas me të. Vetëm unë. Dhe për herë të parë, ndjeva se nuk isha vetëm në këtë betejë. Përballja finale, për tani. Ai foli me të për më shumë se një orë. Unë prisja në dhomë, me zemrën që më rrihte fort. Kur dola, atmosfera ishte ndryshme. Ajo nuk më pa në sy. Ai më tha qetësisht. Ajo do të kontribuoj për disa muaj. Dhe do të kërkoj një apartament të vogël. Ka pranuar. Nuk ishte fitore e plot, por ishte një fillim. Një e vërtet e mësova. Kufit nuk vendosen për të dëmtuar dik. Vendosen për të mbrojtur atë që është e shëndetshme. Nëse do të kisha heshtur edhe pak, do të kisha humbur jo vetëm shtëpinë time, por edhe veten. Dhe ndoshta martesën. Por historia nuk mbaron këtu, sepse vendimi i saj për të kërkuar apartament nuk do të ishte aq i thjeshtë sa mendonim. Sekreti i fundit rikthimi i balancës. Tani po hym në pjesën më të ndërlikuar të historisë. Pas disa muajsh tensioni dhe negociatash, mendova se situata ishte nën kontroll, por ajo kishte një plan tjetër, dhe unë nuk e kuptova menjëherë. Kjo është historia e sekreteve të fshehura, manipulimeve dhe, në fund, e rikthimit të ekuilibrit në shtëpinë tonë. Një mbrëmje e prisja. Isha duke përgatitur darkën kur burri i më tha: "Duhet të flasim për diçka." Toni i tij ishte i butë, por i rënd. E kuptova se nuk ishte diçka e zakonshme. "Çfarë ndodhi?" pyeta, duke ndjerë një tension që më rrite poshtë shpinës. "Ajo ka një sekret," tha ai. "Diçka që nuk më ka thënë kurrë." Një ndjesi e ftohtë më përshkoi trupin. Sekretet e fshehura nga një njeri i dashur janë gjithmonë më të rrezikshmet. Zbulimi e shokoi. Në atë mbrëmje, ajo erdhi tek ne me një dosje të vogël. Nuk ishte një dosje e zakonshme dokumentesh. Ishin letra, kontrata dhe dokumente të tjera ligjore. "Kam diçka për t'ju treguar," tha me një zë të qetë,
pothuajse të pafajshëm. Ne u ulëm. Një heshtje e rënd mbushi dhomën. Ajo hapi dokumentet dhe filloi të fliste. Shitja e shtëpisë sime nuk ishte e plot. Ka një kusht të fshehur që duhet të zbatohet përpara se parat të lëvizin plotësisht. Nëse nuk e respektoni këtë kusht, unë nuk kam detyrim ligjor të largohem ose të kontribuoj në shtëpi. Zemra ime ndali për një çast. E gjitha kjo që kishim luftuar, ishte pjesërisht një lojë ligjore. Burri im u ngrit në këmbë dhe tha: "Çfarë kushti?" Ajo buzëqeshi lehtë, por në mënyrë manipulative. "Duhet që unë të qëndroj këtu, derisa të realizohen disa gjëra që kam në plan. Nuk ka afat të caktuar." Kjo ishte ajo që të gjithë e kemi ndjerë, por nuk e kemi pranuar. Ajo po përdorte shtëpinë tonë si një mënyrë për të siguruar rehati dhe kontroll. Një luftë emocionale. Pasi ajo iku për të marrë më shumë dokumente, unë ula në kuzhinë, duke ndjerë një lodhje të papërshkrueshme. Kjo nuk ishte thjesht çështje e një njeriu që kërkonte të jetonte me ne përkohësisht. Ishte një betejë psikologjike dhe emocionale që po testonte durimin, respektin dhe limitet tona. Fillova të kuptoj se nuk mund të pranoja gjithçka që thoshte ajo. Nuk mund të lejoja që manipulimi i saj të përcaktonte jetën tonë. Vendosa diçka që deri atëherë nuk kisha guxuar. Vendosa të jem absolute. Strategjia e menduar. Për të qetësuar situatën, fillova të dokumentoj çdo gjë, çdo marrëveshje që bënim, çdo kusht që vendosnim, çdo shpenzim që ndanim, çdo hap i saj në shtëpi u regjistrua. Kjo nuk ishte hakmarrje, ishte mbrojtje. Kërkova një avokat për të interpretuar dokumentet e saj të fshehura dhe për të përcaktuar çdo të drejtë që ajo kishte në mënyrë ligjore. Një javë më vonë, avokati më tha diçka që më ndryshoi perspektivën. "Ju keni më shumë të drejta se sa mendoni. Ajo mund të ketë një kusht në letër, por nuk mund të përdor shtëpinë tuaj si një mënyrë për të detyruar bashkëtesë të përhershme pa marrëveshje tuajën." Fjala "pushtet" më rrëqethi shpirtin. Tani e kuptova qartë. Çdo hap i saj ishte për kontroll, por unë isha gati të kundërshtoja. Konfrontim final. Një mëngjes, pasi fëmijët dolën për në shkollë, unë e ftova në kuzhinë për një bisedë finale. "Ne duhet të vendosim rregulla të qarta," i thash, duke ndjerë një forcë të re brenda meje. Ajo filloi të protestoj, të përpiqet të manipuloj, por kësaj here unë isha e përgatitur. Çdo argument, çdo justifikim i saj u përgjigj me fakte dhe kontrata ligjore. "Ky është shtëpia jon," thash qartë. "Ju mund të qëndroni, por duhet të kontribuoni dhe të respektoni kufit tanë. Nëse nuk pranoni këtë, duhet të gjeni një zgjidhje tjetër." E pash që heshti. Nuk kishte buzëqeshje manipulimi. Nuk kishte komente ironike. Vetëm heshtje. Një heshtje që për mua ishte fitoria më e madhe. Kurbani dh fitoria. Ajo pranoi kushtet. Nuk ishte e lehtë, por për herë të parë, unë ndjeva një lehtësim të madh. Ishte një fitore jo vetëm për shtëpinë tonë, por për martesën tonë, për dinjitetin tim dhe për atë që unë kisha punuar aq shumë për të krijuar. Kuptova se konflikti nuk është gjithmonë negativ. Ai është një mënyrë për të vendosur kufi, për të mësuar të thoshësh jo dhe për të ruajtur atë që është e shëndetshme. Mësimi im edhe. Kufit janë të shëndetshëm. Heshtja shpesh lejon manipulimin të lulëzoj. Fakte, dokumente dhe prova janë armët më të fuqishme. Çdo emocion mund të sfidohet me logjik dhe ligj. Privatësia dhe respekti janë të patjetërsueshme. Shtëpia nuk është vetëm mure dhe mobilje. Është hapësira ku ndodhin marrëdhënie dhe kujtime. Komunikimi me partnerin është thelbësor. Bashkëjetesa me familjarët mund të jetë sfiduese, por mbështetja reciproke bën diferencën. Nuk është e gabuar të kërkosh të drejtën tënde. Përkundrazi, është detyrë për të ruajtur veten dhe marrëdhëniet e shëndetshme. Reflektim final. Sot, shtëpia jon është e qetë. Ajo kontribuon. Ka një vend për gjithçka. Ne kemi kufit tanë dhe ajo i respekton. Martesa jon është më e fortë, sepse kemi përballuar sfidën së bashku dhe kemi mësuar të vendosim limite. Por çfarë më mbetet gjithmonë në mendje është kjo. Një shtëpi nuk është vetëm çelësat dhe muret. Është vendi ku të kuptosh veten, të mbrosh marrëdhëniet dhe të ndërtosh respekt. Dhe ky është një mësim që nuk do ta harroj kurrë. Në këtë pjesë, historia tregon se edhe situatat më të komplikuara familjare mund të zgjidhen me vendosmëri, strategji dhe komunikim. Por sfida nuk ka të bëjë vetëm me hapësirën fizike. Ajo është një test i durimit, forcës emocionale dhe bashkëpunimit në martesë.